Partit politike nuk kanë të drejtë morale të festojnë dhe të përvetsojnë festat kombëtare, si që është festa e 22 nëntorit. Ky është konstatimi përbashkët i organizatave rinore shqiptare, të cilat thonë se shqiptarët ende nuk i kanë të drejta themelore të garantuara. Jasir Asani nga Forumi Rinor Shqiptar thotë se udhëheqësit e Ministrisë së Arsimit, por edhe politikanët e tjerë, nuk duhet të ndjehen rehat sepse nxënësve shqiptar u mohohet e drejta arsimimit në gjuhën amtare. Të festosh festën e 22 nëntorit dhe 28 nëntorit, fillimisht duhet të bësh diçka për popull, të sakrifikosh dhe pastaj të festosh. Edhe në këtë rast konkret në Republikën tonë të Maqedonisë, mendoj se politikanët tonë ose udhëheqësit e dikastereve të ndryshme të Ministrisë së Arsimit nuk duhet të ndjejnë veten rahat të festojnë këto festa për arsye të shumta. Sepse të bazojmë edhe në atë se ligji i gjuhës shqipe ka kaluar, legjitim dhe ka kaluar në Parlamentin e Republikës së Maqedonisë, mirë po në realitet endi kemi pengesa të mësojmë në gjuhën shqipe dhe të kemi faktikisht shkollë ku do të adresohen nxënësit tonë të shkollëve fillore në të mësojnë në gjuhën e vetë amtare, ku edhe vetë të mësojsh në gjuhën amtare është i garantuar me amendamentin 5 të marrëveshjes së Ohrit. Hamzi Ibrahimi nga Unioni i Studentorëve Shqiptar thotë se politikanët i kanë privatizuar festat dhe sipas tij këtë bëjmë për të mbuluar dështimet me të cilat qytetarët përballen për çdo ditë. Të vetmi janë politikanët që nuk kanë drejt aspak që ta festojnë ditën e alfabetit ose ditën e 28 nëntorit, ditën e flamurit, nga se gjuha e shqipe është anashkalume. Ka në çdo institucion gabime drejtshkrimore, nuk respektohet gjuha shqipe. E gjithë kjo vjen nga partia në pushtet, nga se ajo është fajtoria kryesore pse ndodhin këto patrejtësi ndaj shqiptarëve ose anashkalimi i kësaj gjuhe. E nga ana tjetër, Jasiri Meri nga Platforma Rinore Shqiptare pohon se festat janë të popullit e jo të politikanëve. Sipas Merit, populli është meritori vetëm i arritjeve të deritanishme. Shpresojnë në ndalimin e bastardimeve të përdorimit të gjuhës shqipe në institucionet e Republikës së Maqedonisë së Veriut. Njeri duke kërkuar zgjidhje të shpejta të përmirësimit të teksteve shkollore dhe që regullimet të shumë të dramatikore për mbretë atyre, dhe lejimit për të mësuar lirë dhe të qetë në gjuhën shqipe, aferat si rasti Karaslarës së Velezit, vetësim dëmton më shumë interesat i qytetarëve. Me rastin e ditve të shënuara për shqiptarët, Bashkimi Demokratik për Integrim ka shënuar disa aktivitete gjatë kësaj jave, duke filluar me vizitën në shtëpisë alfabetit, dekurimin e veteranëve të arsimit dhe zbulimin e shtatorit së ish presidentit Amerikan Woodrow Wilson në Qairë.